Faleminderit, Zoti Kryetar. Tek akti normativ para këti ligji, me qenë se koha është kufizuar të përmledhim për të 17-19 pika që kemi për të folë sot. Nuk du të bëj politik me fatkeqësi të asnjë familje shqiptare, në këtë përkas individve politikës meskine, që për një grusht votash më shumë, i drejtohen me lotë e hjurre çdo lloj fatkeqësie të këtij vendi në 30 vite postkomunizëm. Nga prilli 91-shit deri tek 8 dhjetori 2020-s. Ajo që unë shoh me shqetësim është që kjo mazhorancë në 4 muajt e fundit para zgjedhjeve ka ndërmarr një serë nismash ligjore për grupet vogla të caktuara individësh me idenë për të treguar që është qeverisë zemërgjerë dhe është mazhorancë babaxhane në fund mandatit saj, edhe kjo në funksion të i grushti votash më shumë. Seancën e kaluar miratuam një ligj për 847 ishtrusharak. Sot janë dy ligje, për 121 punojës të ish industrisë së armëve dhe municionet të këti vendi, nër vite, si që i projektu se bën me x vlerë, dhe fitu si vjen dhe e merë me gjusë në qmimit, apo dhe më pashtë. Si merë në dozim të gjitha objektet që realizohen nga prokurimet publike, duke mëllur i sy e duke mëllur i vesh, sepse kanë ngrahur dy gjepat. Kur të nderohet 20 milion euro, 1 km autostrad, apo rrugë normal, mes Tiranës, 4.5 milion euro në rrugën Korç, Ersek, 2.8 në event tjetër, kur prokurohet 1.200 euro metri kartor i konstruksionit shkollave, Divjak, në Qerm, Këmishtaj, kur prokuron Tana Golli, bi 200 milion euro, si i teket, në rilindjet urbanit i 100 shatrave që i teket kësa më gjëranëse, kur prokurohet nga Keshi, heri 24 euro, kilovati energjisë. Pastaj mas 2 ditë është 84 euro kilovati energjisë. Kjo është një rast tipik, abuziv dhe korupcion i pastër me parat e taksa paguzës shqiptarë. Në 30 vite kjo politik, nga kjo grykësi për hatët prokurimve në këtë mënyrë dhe nga këta njerëz që kanë dorë prokurimet publike, 11.4 miliard euro janë marë borx për pos buxheteve të çdo viti në këtë vend. Borx në emër të qytetarëve shqiptar, borx që i kanë korrisë qytetarët shqiptar, nga ata që por salindin maternitet sot e deri tek ata që janë në prag ikjes nga kjo jetë për shkuën jetë në përtejme. Dje kam pa një artikull në një gazetë shqiptare që një haker i famshëm shqiptar, por si hapin emrin, nuk e di, masë është e këshiltari famë që bëjnë nga ministrës të ujë, ka vjetë 504 mijë euro me lojën e famshme të call center bitcoinve. Kompania Oksej, të kinema shtatëndori, kompania Spot me te, kompania Market Info, a ka polici shteti, krim ekonomik, hetim tatimor, shërbim informativ apo të tërinë kufinit të më thot, se qëfar aktiviteti ushtrojnë ta të famshmit 655 call center në Shqipëri, nga cilët 480 janë Tiranë, dhe që mbiqyren për mrekulli nga njështë edhe banorët kësaj sale, a mund të më thonë se qëfar fitimi realizojnë përvec e pagave minimale i lojës si fasonët, 206 milek vjetra, për ata sklever të t'i quja, që janë të ngujuar në zyret të tyre dhe për cilët më shumë se sa gjysmës nuk i paguan sigurime qëgjërore. Gjitha mediat, austriake, gjermane, daneze, pa pakohash, shkrodin që kompanime që janë në Tbilis, Gjeorgjin, Izrael dhe Ukrajin ushtojnë aktivitet në Shqipëri duke gjëruar nga këtë biznes. 15-20 milion euro në muaj. Do t'ju sjell herën tjetër në këtë sal, edhe filmime, që sa punojës kanë mene këto kompani fantazëm, të cilët zinë faqen e Shqipërisë dhe të Shqiptare në sytë e vendëve të besë.
Nuk di se çfarë bën Ardi Veliu. Erë banim e mushaj. Shefi i krimit ekonomik. Drejtori i Kufinit pasi e zunsoj drejtoreshën në ratiqë kishte zyrë ekstra për të pajisur qytetar me leje qëndrimi kur i donte. Shërbimi informativ që sillet me dy standarde për i grusht njerëzve që vinë nga njëjta çadër, nga njëjti skuhllik dhe që bëjnë të njëjtin biznes. Fëmijët e drejtuesve të institucioneve kushtetuese ruhen sot në mënyrë paligjshme. Nga oficer të Reneas apo oficer të Gardës Republikës, sepse milionat që u mashtrojnë qytetarëve të Bashkimit Evropian nëpërmjet punës së pistë që realizojnë mes bllokut, Tiranë duan dhe mbrojtje speciale. Ndaj ftoj gjithë socialistë zbatuese t'i vëjnë gishtin kokës dhe mos kalohet kjo punë as për show, as për demagogji. Faleminderit. Faleminderit. Fjala për zonjën Bushka.